Në 5 ditë 30 zjarre, ky është bilanci në territorin e bashkisë Vlorë. Për kreun e shërbimit zjarfikës, Kastriot Bega e zjarret janë të qëllimshme dhe pse asnjë person nuk është vënë para ligjit. Kemi mobilizuar gjithë personelin zjarfikës me orë dhe pa orë për të ardhur në ndihmë këtij komiteti për të arritur që të mundim të shpëtojmë sa më shumë. Mendoj se këto lloj zjarre janë të qëllimshme, se në këtë situatë që jemi aktuale ku temperaturat janë të ulta, nuk mund të ketë vendezje ose zjarre padashje. Ai tregon se shkak për zjarrvënjet mund të jenë bërë përplasjet mes pronarëve të sipërfaqeve me ullinj, por edhe blegtorët, të cilët tentojnë të kapin kullota të reja. Informacioneve jo zyrtare janë domosdoshmë që mbetën midis pronarëve ose nga blegtorët, të cilët kërkojnë të pastrojnë ambientin për blegtorin. Policia ka qenë prezente, me sa diun ka qenë prezente edhe sipas informacionit që kam nga emergjencat e prefekturës edhe nga policia e shtetit për ngjarje në Besok ku dogjin një sasi konsiderueshme ullinçe dhe një rreth 3 hektar sipërfaqe ulliçe. Di siç informacioni që kam paraprakun, kam të dhënë që janë 2 persona në hetim. Sa i takon infrastrukturës së forcave zjarfikse, Bega e thotë se situata lë për të dëshiruar, pasi ka ende mungesë të bazës materiale.